www.radio.vispendimi.com Kjo okay, është hera parë që thëmë në studiut ju një informat e ju nuk e këtë, bendim, esh, e i kom dhënë dhe tash. Për herë të parë e thëmë këtu në viti 2004 dhuna e parasitu ato protestat të dhënshme ku ka rezultu me humbje jetë a dhe djegjit të kishave, është një ndër arsyet se sot e kemi asociacionin Kosovë. Është një ndër arsyet pse asociacioni është bërë pjesë pako e pakosatisorit në bisedimet e Vjenës, edhe sot është në shkru nga qeveritë e dy vendeve, edhe e Kosovës, edhe Serbis, në në e Serbisë në mbështetjen e faktorit ndërkombëtar. Prandaj çdo dhunë që paraqitet dhe ç'është duke paraqitur i ka pasojat e vet. Është një çështje që nuk është e rënë Kosovë. Kjo buron nga pakosatisorit, ka qenë pjesë e bisedimeve në Vjenë dhe gjitha gjithaj delegacioni Kosovës edhe nga pozita dhe opozita e din shumë mirë që qështja e asosiasionit derivon nga e, kjo marveshje nga bisedimet e vjenes, konkretisht nga pako atisarit, dhe mos tharojmë se pako atisarit në pjesë të saj ka inkomporu edhe shumë dreta për komunitetet jo shumic në Kosovë që është rasti për sërbët, duke i faktorizu dhe favorizu për një dvetëmen arsy, për faktin se trazirat e marsit të vitit 2004, ku kanë rezultu me vdekje shumë civilve edhe sërb, edhe djegin e kishave, kanë qenë një argument që barsia ndërkomtare ta shqyrtoj pozitën e sërbë në Kosovë dhe në këtë rast të të jep një sigurimat madhe. Pra ndaj, gjdo dhun i ka anë të veta negative, që shki ka pas edhe anë të veta, apo me thonë pasojat e veta protestat e marsit 2004, si pasojat të re protestave sot dhe kemi asociacionin, sot dhe kemi edhe shumë m në liri apo çështjet e tjera që ndërlidhen me sigurinë dhe jetesën e qytetarëve